tieni. Iskan. Siihen. Mi bashkëpunim shumë mirë. Mirë se u gjeta. Bivjaka është një destinacion i rëndësishëm turistik, i cili frekuentohet nga pushues që qofshin vendas apo të huaj. Dhe na duhet që të garantojmë një mbarvajtje të këtij sezoni turistik në vijim. Edhe ky bashkim mes të gjithë aktorëve që përfshihen këtë proces, policia e shtetit, shërbimi zjarfikës, policia bashkiake dhe në fakt e tërë bashkia, është në funksion të mbarvajtjes së këtij sezoni turistik. Kështu që edhe pjesa që lidhet me policinë kufitare, edhe kjo ka një rëndësi të veçantë për të garantuar atë që kemi thënë, perimetrin e sigurisë për gjithë pushuesit. Mjetet motorike kanë vendin e tyre, duhet të respektojnë largësinë dhe edhe njësia e bregdetit, edhe ajo ka peshën e vet për të garantuar sigurinë e jetës të çdo pushues. Duhet të garantojmë që çdo pushues që zgjedh të bëj pushimet këtu në bregdetin e përkryer, të shkëlqyer të Divjakës, të jetë i sigurt. Dhe mos harrojmë asnjëherë që sapo ne mund të mbyllim syt, persona të caktuar janë të gatshëm të thyen rregullat. Besoj që edhe ju e keni parë raste të personave caktuar që hynë me mjetet, jo, nuk po flas për këto detaret, flas për mjete rrugore në rërë, në bregdet. Kjo është e papranueshme. Pra ne nuk mund të tolerojmë asnjë rast. Meraku im mbeten pjesa e jet skive, të cilat janë një problem i cili duhet monitoruar për të garantuar që ato të kenë vendin e vetë dhe pushuesit të kenë vendin e vetë. Sa i përket pjesës tjetër, unë jam shumë i kënaqur nga puna, natyrshëm që sa i përket komisariatit policisë duhet të rrisim prezencën në territor, për kundrejt veprimtarive kriminale që lidhen kryesisht me vjedhjet. Kemi pasur raste në Divjak për cilat kryetari bashkisë bashkë me mua dhe kolegët shprehim shqetësim dhe që kërkohet të kemi sa më shumë prezencë, sa më shumë kontroll dhe mbi të gjitha parandalim të këtyre ngjarjeve. Faleminderit ministre për vizitën tuaj e rëndësishme dhe fjalët e thatë pashpunuese për të gjitha këto institucione, policia e rendit, policia kufitare, në bashkëpunim edhe me vëllezërin tonë bashkiake, jemi munduar që t'i bashkëndojmë dhe vërtet drejta shti problematika është nën kontroll. Shpresojmë që shtyllim sezoni dhe shpresojmë që fjalët tuaja dhe bashkërisë me gjithë trup që keni ta kalojmë sa më mirë bashkërisht. Kryesisht zjarret i kemi, po dhe atje kërkojmë bashkëpunim, që edhe ato pak zjarre sporadike që kemi pasur, do të jemi pak më të pranishëm që t'i paranalojmë. Tolerancë zero ndaj atyre që bën zjarr. Ju lutem edhe një herë bashkërisht, tolerancë zero ndaj tyre. Një zjarr i vogël e keni parë sipër masa më, pa dashje dhe ku shkon. Faleminderit dhe ju jetë të jemi së bashku një sezon të bukur turistik. Për ta nënvisuar shqetësimin dhe reagimin e drejtë të kryetarit bashkisë sa i përket zjarreve, zjarret nuk ndizen vetë. Në 90% të rasteve, mos më shumë, ato janë vepër e dorës së njeriu. Diku me dashje, diku pa dashje, por kodi penal është i qartë për këtë. Kështu që nuk lejohet në këto temperatura kaq të larta asnjë lloj arsye për të djegur grurin, jo për të djegur mbetjet bimore. Dhe ndërkohë që sikurse e tha dhe kryetari i bashkisë, unë jam plotësisht dakord, na duhet reagimi i parë i menjëhershëm dhe në kohë. Ajo që po vuajmë këto ditë në jugun e Shqipërisë, në Gjirokastër, Dropull apo Delvin, është pikërisht mungesa e reagimit në kohë, në kuptimin e izolimit, pavarësisht vështirësive që kemi pasur në atë zonë. Kështu që
duhet informacion i me një hershëm nga gjitha strukturat dhe pastaj koordinim i përbashkët të gjithë strukturat, polici shteti, zjarfikës, polici bashkjake, pastaj me agjensi kombëtare të mbrojtje civile dhe me forcat armatose. Na vaf bar. Super. Shërbimi zjarfikës çfarë? E kam tu afër. I kam djem përkushtuar për momentin që falënderoj dhe drejtues që gjithmonë i kryet detyrën 24 orë. Falënderoj shumë. Mirupafshim. Mirupafshim. Mirupafshim.